Obama. Unë jam ndjerë në fakt emocionuar, kur një grup të rish me ftuan të ishim bashkë për një kaus të fort dhe patriotike. Kisha kohë që bëja thirrje e shpresoja që dikush një ditë të niste një iniciativë e të merrte frenat e një lëvizje për ndryshim. Ku ka më mirë e më shpresdhënëse se sa këtë lëvizje ta fillojnë brezi i ri, një brez i lindur në liri. Unë jam inspiruar nga projekti i tyre, nga besimi që kam gjetur, nga fjalët e shpresa të rive. Unë jam inkurajuar nga kauza, si dhe nga mbështetja, për mes pranisë, sot këtu, dhe jashtë kësaj sale, në terrasë, në korridore tjera, të shumë pedagogve, mjekve, botuzve, qytetarve, si për marzve, ndaj kësaj lëvizje. Unë dua të falënderoj sot edhe miqtë amerikanë që janë të pranishëm. E ndërgjeqme për kohën e vështirë, që vendi po kalon si dhe për sakrificat e forta të shqiptarve. E qartë se kemi përpara një punë të papërfunduar, të nisur disa dekada më parë. E vetëdijshme se kriza e vendit është shumë planshe, shkrizë ekonomike, politike, sociale, shëndetësore, morale, përfaqësimi e tjerë. E trishtueshme është kur shoh se si vendi boshatiset, si përjeton shkretim vlerash, ku dia fryhet, ndërkohë që mediokriteti nderohet dhe lartësohet. Por e vendosur jam për të mos qëndruar anash, për të mos heshtur, për të mos patur frikë, jam sot bashkë me këta të ri për t'i mbështetur në kauzën e tyre patriotike drejt një projekti të ri. Që ne jemi në mes të krizës është e dukshme dhe e kuptueshme. Vendi jonë në fakt është në zgrip. Ekonomia jonë është kurrur dhe është smurë si konsekuencë e korrupsionit e papërgjithshmërisë në disa raste, por edhe për shkak të dështimit tonë kolektiv për të marrë vendimet e forta dhe për të përgatitur vendin për të ardhmen. Në fakt, çdo ditë ne takohemi me paradokse. Ndërkohë, vendet e punës po shkatrohen, si dhe bizneset po mbyllen. Sistemi jonë shëndetësor publik vuan, ndërkohë që ai privat është shumë i shtrenjtë. Shumë shkolla vazhdojnë të mbyllen, se në rrethe nuk ka më fëmijë. Universitetet përballen me probleme komplekse brenda vetes, ndërkohë që studentët kanë kushtëzime e kufizime të pamerituara. Ne vazhdojmë të jemi një vend ku ka pensione edhe 100 euro. Prej vitesh nuk rriten rrogat, por rriten çmimet. Një vend ku ekonomia bie dhe borxhi rritet, ku pabarazia dhe pasiguria janë bërë gati dëshpëruese, një vend që po zbrazet dhe plaket. Këto janë disa nga indikatorët e krizë, subjekt i dhënave dhe statistikave. Më pak e matshme është, por jo më pak e thellë, është mungesa e besimit në gjithë vendin. Një frikë mbytëse se vendi jonë po rreshqet në mënyrë të paevitueshme dhe se gjenerata e ardhshme duhet të ulë pritshmërinë. Sot i them çdo njeri se sfidat me cilat ne përballemi janë reale, janë serioze dhe janë të shumta. Se janë të vështira dhe nuk zgjidhen duke u fshehur. Dhe ato nuk zgjidhen në një sistem të rremë si ky joni, ku nuk ka as qeveri, as opozitë të besueshme, ku qytetari nuk ka ku të gjejë drejtësi, sepse nuk ka as gjykatë kushtetuese, as gjykatë të lartë, ku gjykata administrative është afër kolapsit dhe ato të shkallës së parë kanë degraduar. Në vendin tonë, as kush nuk i del për zot njerëzit në vështirësi, as lirive dhe drejtave të njerëzit. Duke ditur këtë se cili kupton se asnjëri nuk është i sigurt dhe një ditë, diku, të gjithë do takohemi me këto sfida. Dhe nuk kemi kohë në fakt me prit. Jemi 6 muaj nga dita e zgjedhjeve. Fushata ka filluar me pato. Pato 3, që bashkohen bukur fort për të ruitur karrigat e veta, e shantazhohen për llogaritë private, ndërkohë që interesi publik është larg agjendës së treshës.
73 veprojnë si kur Shqipëria është prona tyre. Ekonomia vendit është ndërmarja tyre dhe shqiptarët rrogtarë të tyre. Ata vendosin se kush duhet të bëj biznes me ata. Kush duhet të punoj, kush jo, ku duhet të punoj, sa duhet të marrë, kush duhet të jetoj e të punoj në Shqipëri dhe kush duhet të ikë nga ky vend. Praktikisht, vendi është pa alternativë. Ata tre do bëjnë çdo gjë për të mbajtur monopolin politik. Ata besojnë se pavarësisht dështimit të tyre, duke thënë gënjeshtra konstante, do zhdukin të vërteta. Por e vërteta është liria jonë. Dhe për ket, sulmojnë, kërcnojnë, shpifin, për çdo lëvizje të re, që është kundër kësaj kaste të korruptuar politike. Sulmojnë me brutalitet edhe lëvizjen e trive, këtyre, të Adels, të Melis, të Najats, të Evaldit, të Nikec, e të mira, të rive tjerë në përbot. Taktik shumë e vjetër në fakt kjo. Praktikisht fushata ka nisër, por me shumë sekundra qeveris, është kundra lëvizjes që ende nuk ka lindur. Dhe me shumë se fushat është histeri, paniku, gabojnë që sulmojnë të rritë dhe lëvizjen e tyre për shpresë. Të gjesh armikon, tek brezi së ardhmes, tek mosha e ëndrave dhe energjia pozitive, tek kauza tyre patriotike, tek projekti shpresës, të lënë pa fjalë. Sa për mu, me kujtojnë vetëm kohën e vjetër. Pare se të lindja, ma kishin përcaktuar, se isha e deklasuar, armike, tradhtare, kolaboracioniste dhe çfar të dëshironi tjetër mund të ndosni më ata. Por kjo në fakt është indikatori friks, se po i rrshet monopoli që kanë. Ndërkohë që tre kryetarë nuk mund të mbajnë peng 3 milion shqiptarë. Këta të fundit nuk kanë pse të presin që fëmijët e tyre, që ende i kanë në shtëpi, të ikun nga shtëpia tyre drejt emigracionit. Ka gjithmonë dy mundësi në jetë. Të pranosh kushtet në të cilat jeton, apo të marrësh përgjegjësinë për të ndryshuar. Por mos pretendojmë se gjërat ndryshojnë nëse vazhdojmë t'i bëjmë në të njëjtën mënyrë. Ndërkohë të rritë kanë privilegjin e mundësinë të sjellin ndryshimin e shpresë tek një vend pa shpresë. Shqiptarët nuk ulin kokën përballë një situate paradoksi që i ka hequr përfaqësimin, meritokracinë, shpresën, dinjitetin. Ata dinë se jeta nuk bëhet më e mirë nga shansi, por nga ndryshimi. Ne kemi nevojë për aksion për të arritur ndryshimin. Ne nuk kemi pse të kemi frikë për të folur me ndershmëri, për të thënë me zë të fortë e për të ngritur fort për kauza drejta e projekte të reja. Dhe nuk ka kauzë më të drejtë, më të madhe sa jo fëmijëve tuaj dhe vendit tonë. Të ri, gra, burra, pedagog, mjek, inxhinier, biznesmen, në gjithë vendin, ashtu si sot të pranishëm këtu, e duan vendin e tyre dhe mund të ndihmojnë për të ndryshuar atë, se cili nga pak, por më shumë dashuri. Nuk ka siguri në fakt në statu quo e dëshpërimit. Prandaj bashkëni duhet të japim mundësinë ndryshimit për cilin vendi jon ka nevojë dëshpëruese. E shpresat të fitojmë dëshpërimin. Nuk duhet të ketë një Shqipëri të rams, një Shqipëri të mest e një Shqipëri të lulet. Shqipëria është vetëm shqiptarëve. Dhe këtë fundit nuk mund të dorëzohen në fakt. Ato duhet të rifitojnë atë dhënë e tyre. Unë kur nuk kam humbur shpresën në këta vitet e fundit. Unë jam e trishtuar, kam qenë i trishtuar, jo rrallë. Shpesh herë si shumë të tjerë kam qenë edhe frustruar, por kur nuk kam humbur shpresën. Ne nuk duam të jemi spektator një politike cinike, kur bashkë kemi mundësi të bëjmë politike në ndryshimin. Ky vend ka nevojë për drejtësi sociale, një administratë eficiente, një qeveri të përgjegjshme, lider që japin llogari para qytetarëve të tyre, që punojnë për interesin publik. Vendit i duhet një sistem real demokratik, me qeveri të dalë nga vota qytetarëve
dhe një opozit që nuk shitet e korruptohet për interesat ullëheci. Vendi ka nevoj për integrimin bashkimin Europian tani, s'ka më kohë më prit. Për konsolidimin e mëtejshëm të bashkëpunimit me aleatët tonë strategjik. Sundimi shtetit ligjor dhe lufta kundër korrupsionit është një sfidë serioze që kërkon guxim e vetmohim. Është sfida më e vështirë, por edhe më e rëndësishme. Sfidë për cilin fakt duhet ngrihesh e të luftosh. Te kjo sfidë është edhe buka e fëmijëve, edhe shkolla atyre, edhe rritja ekonomike, edhe siguria jetës. Pa të asgjë nuk funksionon. As tregu i lirë, as sipërmarrja, as investime të huaja. Ata nuk ja dalin fakt pa garancinë e pronës dhe të zbatimit të ligjit. Njerëzit paguajnë taksa dhe shteti duhet të përgjigjet me një sistem shëndetësor më të shëndetshëm, me një sistem shkollor që ka nevojë për reformë të thellë edhe të guximshme. Impakti i politikës në jetën e njerëzit është i thellë. Por kur ajo është e korruptuar, impakti është fatal. Prandaj, për ta fituar këtë sfidë, ka nevojë për njerëz me integritet, të pakorruptuar, me përvojën punë të shtetit, por edhe me energjinë pozitive dhe optimizmin e një brezi të edukuar e të frymëzuar për të bërë vendin. Me një drejtim të ri, të pakorruptuar, politika do të ishte krejtëndryshe. Mendimin e Zotit, me vullnet e durim, ne do të kapërcejmë edhe këtë kohë të çuditshme të pandemisë. Pandemia do kaloj. Për të punuar pastaj më tej me ndëshmëri për një ekonomi të zhvilluar që jep mundësi të rinjve e dinjitet pensionistëve. Ju, dhe këtu e kam fjalën, Adela, Niketa, Evaldi, Melisa, Najada e sa tjerë që në Shqipëri ka pa fund, përftirojeni kur të bashkohemi të gjithë bashkë. Unë kam një ftesë dhe një premtim. Dua të bëhem avokatja interesave tuaja. Mjaft me dëshpërim. Ndaj dhe juftoj, bëhu një autor të fatit tuaj. Mos keni frikë. Vëni betejën për jetën tuaj. Mos keni frikë. Ngrihuni për projektin në ëndrave tuaja. Jeta juaj është një ndërmarrje e madhe. Jeta është një spektakël i pabesueshëm. Ditën e sotme do ta kujtoni gjatë. Sot mbase nuk e kuptonin se këta tri këtu me iniciativën e tyre mund të kenë një hond të paimagjinueshme. Hap pas hapi, pa u impresionuar nga asnjë vështirësi e krijuar rrugës nga ata që mendojnë se kanë monopolin e politikës dhe pasurinë e vendit, nga ata që kujtojnë se kanë në dorë edhe frymën tonë. Ne do ja dalim. Mos keni frikë. Frikë duhet kenë vetëm ato që vjellin. Frikë duhet kenë ato që mbajnë për vendin dhe partit. Frikë duhet kenë ato që i kanë dhënë fëmijëve tuaj rrugët e botës. Nuk mund të kthehemi mbrapa e të ndryshojmë fillimin, por të fillojmë ku jemi e të ndryshojmë finalen. Ky është premtimi im. Bashkë kemi përvojën, e kemi vullnetin, kemi dijen për ta kthyer atë në politikë të shpresë. Unë kam shumë për zemër një shprehje të Alberto Moravios, që thotë, a i dini çfarë bëhet kur nuk mundesh më? Ndryshon. Mendo pak. Çfarë force e madhe ndodhet brenda jush? Mos e fusni atë në guack për të pritur për nesër. Mos e shtyni më për javën e ardhshme, për muajin e ardhshëm, për vitin e ardhshëm. Nuk dështojnë kur njerëzit që provojnë të ndryshojnë, edhe kur nuk ja dalin, por dështojnë ata që ankohen, pa e provuar. E vetmja konstante e jetës është ndryshimi, ndryshimi për shpresën, në një vend pa shpresë është detyrë. Prandaj sot jam besimtare si ky projekt kurajoz, plot idealizëm e dashuri për vendin, plot energji dhe optimizëm, për të mbyllur këtë tranzicion të vështirë, unë ftoj çdo njërin për këtë betejë. Nuk do jetë lehtë, por është e drejtë të dalësh Zot vendit. I kam thënë miqve të mi që njoh, e atyre që më pyesin. Unë nuk kam as para, as vend dhe pune për të ofruar. Ju ofroj vetëm sfidë. Kapeni.
Nuk kam asnjë pushtet. Kam parvojën e nevojshme, vullnetin e palëkundur dhe besimin e patundur për të kontribuar që ky vend të bëhet. Kam frikë se nesër mund të jetë bon. Ndaj dhe mënoj se koha është tani. Ndaj dhe juftoj, e jam e ne. Bashkohu me ne të fillojmë betejën, të kapim sfidën e të fitojmë për vendin, të sjellim ndryshimin e rrezën e shpresës për këtë vend. Dhe duke e mbyllur, deri më 25 prill, unë nuk do të rresh se bëri betejën bashkë me këto djemë, vajza, të reja, qytetar, inxhinier, intelektual në të gjithë Shqipërinë. Me 25 prill, ne gjithë do heshtim, ne që po flasim sot. A ditë do flasim vetëm shqiptarët. A ditë do jetë dita atyre. Dhe do vendosim, nëse do kemi përsëri një Shqipëri të Rams, të Mec e të Lulit, apo do kemi një Shqipëri të shqiptarëve. Unë besoj të kjatë një. Dhe duke mbyllur, dua t'ju falënderoj për zemërsisht si cilin, me gjithë zemër, e di presionin që keni pas. Dhe prandaj, prania ju i këtu, për te kësaj sale, për te drejtareve është shkëndia parë shpresë dhe optimizmi më i madh që më jep kjo ditë e veçantë. Faleminderit.